Të ndëruar Sonja dhe Zotrin, ju përshëndesim dhe urojmë mirëseardhje në këtë edicion informativ në Radio Televizionin AdriaNet. 50.000 raste përndim mjekësore janë regjistruar në urgjencën e Spitalit Rajonal të Durrësit gjatë periudhës janar-tetor të këtij viti. Vizitat pranë këtij institucioni gjatë ditës arrin në numrin 160. Natyra e shqetësimeve që kërkojnë ndihmën e plusave të bardha është e ndryshme. Shefi I repartit të urgjencës, Hashim Zoku, u bën apel moshave të treta që kanë imunitet të dobët të kenë kujdes në këtë stin ku paqëndruhet shmëria e motit, ndikon së tepërmi në shëndetin e tyre. Në urgjencat e Spitalit Rajonal Durrës regjistrohen të paktën mesatarisht rreth 160 raste, duke filluar këto nga shqetësimet e ndryshme të pacientëve e deri tek traumat e rënda. Vetëm për vitin 2015 janë regjistruar deri në momentin që flasim rreth 50.000 raste urgjencash. Shefi I shërbimit të urgjencës Hashim Zogu bën me dije këto të dhëna duke theksuar se stafi I emergjencës është në gatishmëri të plotë për të pritur emergjenca nga më të ndryshmet. Numri vizitave është ke 170-180 në ditë, akoma është I numër I lartë, si thua për mesatarën ditore, vjetore, sepse mesatarja ditore, vjetore është ke 160 në ditë. Situata është nën kontroll në kuptimin e fjalës që aktualisht kemi personel të mjaftueshëm për të mbuluar gjithmonë në gjithë botën që të kuptohem edhe me teleshikuesit. Me kolegët e mi, në gjithë botën urgjencat vuajnë për personel. Moshat e treta rënditen si moshat më vulnerabël dhe për këtë kategori, familjarët e tjerë duhet të tregojnë më tepër kujdes. Kryesisht ata shfaqin probleme të trurit, të zemrës, këto të fundit, sipas shefit të shërbimit të urgjencës, janë në rritje. Thirrja e tij konsiston në lëvizjen e sa më të pakët për sa I përket kësaj moshe, duke bërë të mundur edhe ndalimin e këtyre problemeve. Mesazhi është për ata vetë, mesazhi është për gjithë punonjësit e shëndetësisë që të kujdesen dhe për gjithë shoqërinë. Sepse moshat e treta ju bëj thirrje që të kenë shumë kujdes me lëvizjet, sepse një pagudisje e vogël, një çimento e pa tharë mirë, një rrëshqitje kame I kushton shumë vuajtje, sepse bëhen shkak për trauma. Llogaritet që 12 persona në ditë paraqiten pasi kanë trauma dhe aksidente kryesisht jo të rënda. Bashkpunimi me kryqin e kuq austriak ka ndihmuar shumë në procesin e përballimit të rasteve më emergjente. Kush dhuron gjak, dhuron jetë, me këtë moto shoqata e kryqit të kuq në Durrës I është drejtuar institucionit të autoritetit portuan, ku I ka bërë thirrje punonjësve të dhurojnë gjak në ndihmë të fëmijëve talasemik. Dhurimi I gjakut në APD është kthyer tashmë në traditë, pasi çdo vit në periudha të ndryshme punonjësit e kryejnë këtë proces në shenjë humanizmi. Punonjësit e autoritetit portual Durrës kanë dhuruar gjak në ditën e sotme për t'u ardhur në ndihmë të gjithë të sëmurëve talasemik në mbar Shqipërinë. Në bashkëpunim me kryqin e kuq shqiptar, ata kanë dhuruar gjak pranë vendeve të ngritura posaçërisht për ta në ambientet e portit Durrës. Dhurimi është bërë vullnetarisht nga të gjithë punonjësit të cilët kanë qënë në mbikëqyrje nga infermieret e sjella nga kryqi I kuq. Ky proces është bërë tradit tashmë në portin e Durrësit, duke qënë se është zhvilluar edhe në vitet e tjera. Dhurimi I gjakut është shumë mirë, nën kujdesin e doktoresës. Si se ka dhe? Këtë dhurim bëhet për të sëmurët të anasemik. Është një dhurim që ne bëjmë vit për vit, me dëshirën e çdo personi. Në bëhet vullnetarisht? Vullnetarisht. Zotri, si shkoi dhurimi I gjakut? Shumë mirë, nuk pati ndonjë problem. Në kujdesin e doktoresës, shkoi çdo gjë shumë mirë. Ata janë shprehur të gatshëm për të ndihmuar sado pak me dhurimin e tyre të gjakut të gjithë fëmijët të cilët vuajnë nga kjo sëmundje e rëndë. Ermira Guza, e cila është edhe koordinatorja e përgjithshme, ka falendëruar të gjithë dhuruesit për këtë nismë dhe bën me dije se nisma të tilla do të vazhdojnë edhe në institucione të tjera. Dhurimi bëhet për të plotësuar nevojat e spitalit për fëmijët talasemik. Ne shkojmë këtë gjitha institucionet për të bërë sensibilizimin për dhurimin vullnetar të gjakut, sa më shumë vullnetar në trupat shëndetshëm të afrohen, aq më shumë ne plotësojmë nevojat e spitalit për fëmijët talasemik dhe për urgjencat në aksidentet rrugore. Ne kemi lidh një marrëveshje me Ministrinë e Shëndetësisë dhe sensibilizimin në të gjithë Shqipërinë e bën kryqi kuq shqiptar. Edhe si mbas qyteteve që janë degët për shumë, ne jemi dega e kryqit kuq shqiptar, dega Durrës.
Në shkollën nëntëvjeçare Bedri e Bebesiqi në qytetin e Durrësit mësoi në 474 nxënës ajo çfarë përbën problem për këtë institucion arsimor edukimi, është gjendja infrastrukturore e shkollës, lagështia që mbizotron në klasa, mungesa e tualeteve për kryerjen e nevojave të nxënësve, si dhe mos ushtrimi rëndës e edukimit fizik në një palestër janë disa nga çështjet e ngritura si shqetësim nga drejtoresha e shkollës Zanmira Metaj. Procesi mësimor ka nisur normalisht edhe në shkollën nëntëvjeçare Bedrie Bebeziqi në Durrës. Nxënësit tashmë vazhdojnë aktivitetin e tyre mësimor, në të zhvillojnë mësim 470 nxënës. Siç shihet nga pamjet, kjo shkollë ka mungesë të theksuar infrastrukturore, duke filluar nga lagështia e madhe e cila vjen nga mosizolimi i plot i taracës kryesore. Një pjesë e saj është izoluar tashmë me investimet e bordit të shkollës, por pjesa e mbetur sjell probleme të mëdha. Muret e kësaj shkolle janë të lagësht ende nga shirat dhe nxënësit janë të detyruar të vazhdojnë mësimin në këto kushte duke qenë se nuk kanë hapësirë tjetër. Tualetet në këtë shkollë pothuajse nuk funksionojnë fare duke qenë se gjenden të bllokuara dhe fëmijët e katit të parë, të cilët janë edhe ata të klasës së parë, kanë vështirësi të mëdha. Uji pothuajse nuk është i pranishëm fare në mënyrë që t'ju vinë në ndihmë qoftë nxënësve apo edhe stafit të kësaj shkolle. Shkolla ka një problem të madh që është rrjedhja e taracës. Vjet me kontributin e prindërve të shkollës dhe me miratimin e bordit, kemi bërë një termoizolim, po jo të gjithë sipërfaqes taracës, të pjesës më emergjente që ne mendonim në katin e 5, pasi dy klasat katit 5 ishin jashtë funksioni. Tani këto klasa janë kthyer në efektivitet plot, por si vjet me shirat që sapo kanë filluar, po zbulojmë që rrjedhja e taracës ka kaluar në dy klasat e krahu tjetër, pra do thotë që ky termoizolim i pjesëshëm që ne kemi bërë ka funksionuar për një periudhë kohë të caktuar. Problem tjetër këtu janë banjot, banjot e shkollës, dhe unë vërtet e them shumë keq, tani nuk flas në pozicionin e drejtuesit, por flas si prind, kur fëmia futet brenda në banjo dhe të mendosh që jenë banjën e katit dytë dhe nga lart pikon banjo e katit tretë. Banjot kanë nevojë për ndërhyrje emergjente. Kjo shkollë nuk ka njohur asnjë investim duke filluar që nga viti 1997, edhe pse gjendet në qendër të qytetit, ajo është lënë në harres të plot nga autoritetet përkatëse. Mungesa e një palestre në mënyrë që nxënësit të ushtrojnë aktivitetet e tyre sportive ka bërë që këta nxënës të luajnë para oborit të shkollës së tyre, por në momentet që ka rreshje shiu, përveç se këtu hasin vështirësi në kalim, ata janë të detyruar të ndërpresin procesin mësimor gjatë lëndës së edukimit fizik. Po, për mendimin tim do ishte shumë mirë të kishim një palestre sa kur bie shi nuk mund të bëjmë aktivitet sportiv, sepse gjithë obori është i lagur. Edhe ne bëna pise lagëna. Do kishit dëshirë, kishit të palestrë? Po, sepse kur bie shi, ne nuk mund të zhvillojmë dhe jemi detyruar të rrim në klasë. Ju djali do kishit dëshirë? Po, shumë, sepse kur lagët këtu, ne mund të rëshkasim, mund të vritemi, dhe mund të vritemi, dhe nuk mund të bëjmë stërvitje në klasë. Shihet qartë që kjo shkollë ka nevojë emergjente për ndërhyrje, në mënyrë që këta nxënës të ndihen të barabartë para të gjithëve bashkëmoshatarëve të tyre. Këshilli i ministrave ka miratuar ditët e fundit çmimet e reja referencë të apartamenteve në vend. Në Durrës vlera mesatare për metër katror është 68.520 lekë, ndërsa në Shijak e Sukth vlera është afërsisht e njëjtë me rreth 41.000 lekë. Për sa i takon qirave, çmimi i referencë ka marrë më shumë vlerë që nga korriku i këtij viti në çastin kur qeveria ndryshoi formulën e tatimit të qirave të apartamenteve, duke paralajmëruar edhe një aksion për përfshirjen e tyre në skemën e tatimeve. Këshilli i ministrëve ka miratuar ditët e fundit çmimet e reja referencë të apartamenteve në vend. Përmes një dhëzimi të publikuar në fletoren zyrtare, qeveria ka miratuar kostot e reja mesatare në ndërtim, si dhe çmimet në tregun e lirë të apartamenteve, të cilat merren si referencë për efekt tatimi për çdo shitblerje, apo edhe për vlerësimin nga ana e bankave në momentin e kreditimit. Në Durrës vlera mesatare për metër katror është 68.520 lekë, ndërsa në Shijak dhe Sukth vlera është afërsisht e njëjtë, me rreth 41.000 lekë. Nisur nga tabelat dallohet qartë se në fushkruj çmimi 1 metri katror është më i lartë madje se në qytetin e Krujës, përkatësisht 51.000 lekë
dhe 28.500 lek. Si pas të dhënave në krasimin një vit më parë, çmimet në qarkun e Durrësit kanë patur një rënje të lehtë. Përsa I takon qerave, çmimet e referencës kanë marrë më shumë vlerë që nga korriku I këtij viti, në qasin kur qeveria ndryshoi formulën e tatimit të qerave të apartamenteve duke paralajmëruar dhe një aksion për përfshirjen e tyre në skemën e tatimeve. Nga korriku, tatimet me çdo mbien të dhënë me qera llogaritet përmes një formule që bazohet tek natyra e objektit, vendodhja e tij dhe çmimet e referencës përcaktuara nga qeveria. Formula e re Këshillit të Ministrave përcakton si çmim referencë vlerën minimale të qeras mujore për 1 metër katror sipërfaqe të apartamenteve të banimit në qytetin ku ndodhet objekti, e cila në çdo qast do të jetë jo më e vogël se 0.3% e çmimit të shitjes së saj. Shkrimtari dhe përkthyesi Maksim Rakipa I ka promovuar tre libra në gjininë e prosës poezisë dhe të përkthimeve, pjesë të shkëputura nga veprat e tij janë përcjell për art të dashësit në Odeonin Nikolin Gjoja në Pallatin e Kulturës në Durrës. Tre libra të autorit Maksim Rakipa janë prezantuar në mbrëmjen e djeshme në qytetin e Durrësit, Trilusa në Tiranë, antologji e poezisë arabe dhe persiane, si dhe vëllimi me poezi Charles Bukovskit. Në Deonin Nikolin Gjoja në Pallatin e Kulturës, miqë dhe dashamirës të autorit për më shumë se një orë, kanë folur dhe recituar për veprën e Maksim Rakipajt, të cilat janë në prozë, poezi dhe përkthime. Autori është shprehur se një nga poetët më të njohur italian të shekullit të 19 Trilusa ka dashur ta sjellë në Shqip, në dialektin e Tiranës dhe Durrësit, pasi në gjuhën standarde nuk I kishte pëlqyer dash shumë. Është një antologji me poezi arabe bashkohore dhe poezi persiane, nga Rumiu I famshëm janë një sasi e madhe poezish. Kam sjell Bukovski në Shqip, që njifet nga... e kam arë një emër jo të mirë, si Rukash, ndoshta me atë romanin të emrat, po... edhe unë që njifje Bukovski, dhe isha para se të dzoja poezi të njëri ka që I brish, ka njëri ka sa Bukovski, dhe është I tjë se është poet. Dhe jam I lumtur që e kam sjellë në Shqipë. Jam mbi 120 poezi Bukovski. Pasaj, krenaria ime është përkthimi në Shqipë I Trilusës, në dialektin e Tiranës. Trilusa vet ka shkruar vetëm në dialektin që flitet në Romë. Unë kam jetuar disa vjet në Romë dhe e njoh, nuk është I vuajtur për mua I dialekti romanesk. Prova ta përfitoj në Shqip. Si gjë pa kritë, më gjatë edhe në Shqipe standarte. E kam lexuar dhe një tani ishe standarte Bukovski, atë Trilusën. Është pa shije, një tani ishe standarte. E ka shije vetëm në dialektin e Romës. Edhe jam krenar që kam qenë në dialektin që flitet në Durrës Tiranë. Durrës Tiranë. Poezi nga vëllimit të ndryshme të përkthyera nga Rakipi janë recituar nga nxënës të shkollave të mesme, si dhe dashamirës të artit. Banesi, një ditë ke presidenti, një shoqate, që merresh me mbrojtjen e kafshëve, vjen njoni të ju lutë ke zyrë, të ju lutë ke zyrë aktina. Ama, më bo dërmën, vdicja nga uria, në I pare për bukë që ta qoj ke shpia. Asi gjo nuk mund t'ja, presidenti dha gjeva, vetëm kafshët në animojnë. Sa po desha me ta thonë, sa fukaraj në kapele ke dora, jip në I gjobra për këta mora. Autori ka vlerësuar dhe antologjinë e poezisë arabe dhe persiane, duke cilësuar ato si poezi bashkohore që përcjellin mesazhe të fuqishme në realitetin aktual. Një tjetër përkthim I vlerësuar nga të pranishmit është dhe vëllimi I poezisë Charles Bukovskit, në të cilin janë përzgjedhur 120 poezi të ndryshme. Maksim Rakipaj është dhe autori I librit Gjallë pas mbytjes anijes, një libër autobiografik që flet për ferrën e viteve të burgut në vitet 1977-1984. Në teatrin Aleksandër Mojsiu në Durrës pritet të vihet në skenë drama Kush e solli Doruntinën, ajo ka për regjisor Laert Vasilin, ndërkohë që në rolet kryesore do të jenë aktorët e mirënjohur Ylka Amujo dhe Bujar Lako. Kush e solli Doruntinën do të jetë dramatizimi I radhës që do të vihet shumë shpejt në skenë e teatrit Aleksandër Mojsiu. Në prag të nisjes së provave, regjizori Laert Vasili dhe aktorët pjesëmarrës kanë folur rreth kësaj shfaqje.
regjizori Vasili cilësoj vënjë në skenë të kësaj pjese si sfit për teatrin e Durrësit, I cili tashme ka një eksperiencë të shtuar, pasi pas shumë kohësh, soli për Ardashit edhe pjesën e Elektra të Sofokliut. Sot ishte vërtet një udhtim, një ndërmarje për të sjellë Doruntinën, e cila do mbri në teatrin Aleksandër Mojsiu të Durrësit, ashtu si që erdi ju desh ko dhe një rukëtimi gjatë, po ashtu erdi edhe Elektra. Punën e mirë dhe mënyrën se si punuam me aktorët që realizuan Elektrën, do të përpiqemi ta çojmë si shtat e bashkimi një stad më tutje dhe shpresojmë që do të kemi një shfaqje të bazuar në dy letë më lejohet fjala kolona teatrit shqiptar. Në këtë shfaqje marrin pjesë dy aktorë të mirë njohur të skenës shqiptare, Yllka Mujo dhe Bujar Lako. Aktoria Yllka Mujo është shprehur e kënaqur që do të jepet rasti që të bashkëpunojë për herë të dytë me trupin e teatrit Aleksandër Mojsiu të Durrësit. E pata për kënaqësi që të punoj me Lajmet Basilin, për faktin se unë I kam parë pjesën Elektra, sepse çdo gjë e ka një burim, si thuash, dhe vënia në skenë e asaj pjese, me të vërtet më ka pëlqyer jashtëzakonisht shumë, dhe po e them që unë kam për kënaqësi të punoj me Lajmetin, por të punoj edhe me trupën e Durrësit. Drama ku shësolli Doruntinën bazohet në romanin e shkrimtarit tonë të shquar, Ismail Kadere, me të njëjtin titull, I botuar në vitin 1979. Regjizori Lajmet Vasili, përveç aktorëve Yllka Mujo dhe Bujar Lako, ka përzgjedhur aktorët e trupës së teatrit Aleksandër Mojsiu për të interpretuar në këtë pjesë. Ata janë Gjergj Doçi, Mimoza Marianaku, Eralda Çaushi, Gjeni Fama, Amo Zaharia e tjerë. Premiera kësaj shfaqje pritet të jepet në prag të festave të nëndorit. Kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha po merr pjesë në Kongresin e Partive Popullore Europiane që zhvillohet në 21 dhe 22 tetor në Madrid. Në këtë kongres do të trajtohet një gamë gjëre sfidave me të cilat përballet Europa sot nga siguria dhe tek rimëkëmbja ekonomike. Kongresi do të fokusohet në politikat e jashtme dhe ato të sigurisë të tilla si emigrimi dhe lufta kundër terrorizmit, si edhe çështje të një rëndësie të madhe në agjendën europiane si rritjen, punësimi, një treg digjital të përbashkët, ndryshimet klimatike dhe partneritetin midis Europës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Siguria, zhvillimi ekonomik dhe shumë tema të tjera të aktualitetit do të jenë pjesë e agjendës dyditore e Kongresit Partive Popullore Europiane që po zhvillohet më 21 dhe 22 tetor në Madrid, Spanjë, dhe ku merr pjesë për herë të parë me të drejtë vote edhe kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha. Siç mësohet nga njoftimi për shtypjes së listës blu, në këtë kongres do trajtohen një gamë gjëre sfidave me të cilat përballet Europa sot, nga siguria tek rimëkëmbja ekonomike. Kongresi do të fokusohet në politikat e jashtme dhe ato të sigurisë të tilla si emigrimi dhe lufta kundër terrorizmit, si dhe çështje të një rëndësie të madhe në agjendën europiane, si rritjen, punësimin, një treg digjital të përbashkët, ndryshimet klimatike dhe partneriteti midis Europës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kongresi do të zgjidhë drejtuesit e rinj të PPE-s, presidentin së vendos presidentët, sekretarin e përgjithshëm. Për herë të parë Partia Demokratike e Shqipërisë merr pjesë si anëtare me të drejta të plota të PPE-s dhe do të ushtrojë të drejtën e votës. Në këtë kongres do të ketë rreth 3000 pjesëmarrës, mes të cilëve 750 delegat, krerë shtetësh dhe qeverish, anëtar të Bashkimit Evropian, si kancelaria Angela Merkel, kryeministrat Mariano Rajoy, Bojko Borisov, Viktor Orban, Pedro Passos Coelho, Leim Dotar Astrauma e të tjerë. Po kështu marrin pjesë presidenti I Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker, presidenti I Këshillit Evropian Donald Tusk. Partitë Popullore Europiane është grupimi më I madh dhe më me ndikim në nivelin evropian. PPE ka 75 partiantare nga 40 vende. Nga radhët e saj janë zgjedhur kryetarët e Komisionit Evropian dhe Këshillit Evropian. PPE ka edhe grupi më të madh në Parlamentin Evropian. Në kuadër të fushatës kombëtare për ndërgjegjësimin e popullatës për depistimin e kancerit të gjirit, ministri I Shëndetësisë Ilir Beqaj mori pjesë të konferencën e tretë vjetore ndërkombëtare të vendosur kundër kancerit krah gruas për parandalim. Duke folur për nismat e deritanishme të qeverisë në betejën kundër kancerit, Beqaj u bëri thirrje për më tepër ndërgjegjësim dhe marrje përgjegjësish nga të gjithë. Nuk mund të shmangim përgjegjësive që kam si ministër apo si antar I kabinetit. Nuk mund të jetë çështje e një ministri apo e një qeverie. Për sa kohë Duart e ngritura janë shumisë në të saftë. Duhet ta kthejmë çështje të shoqërisë. Edhe një herë, për arsye njerëzore, për arsye sociale, po dhe për arsye ekonomike. Sepse në fund fundit,
pavarësisht se me çfarë mjetesh financiare e përballojmë sëmundjen të shtetit, sigurimit privat, apo të xhepit të familjes, apo të familjarëve që na mbështesin nga migracioni, janë para që I provojmë ne shqiptarët dhe besoj se duhet të fillojmë t'i përdorim në një mënyrë më të mençur. Partia Demokratike nëpërmjet nën kryetarit Edmond Spahov deklaron se paratë e marra nga Qes janë ndarë mes ministrave dhe deputetëve të Edi Ramës dhe nuk janë investuar. Pse duheshin marrë me dhunë këto para kur nuk investohen e energji në një kohë kur u evidentuan hidrovoret që nuk punuan gjatë përmbytjeve apo ndërprerje vazhdueshme dritave në të gjithë vendin, tha Spahov. Ai tha se është koha për të ndalur zullumqanët e zhytur në vjedhje dhe zhvatje. Milionat që Osheja ka dhënë për deputetë Edi Ramës, kandidat për kryetar bashkie apo donator të Partisë Socialiste dhe LSI-së, kryesisht janë ndarë me negocim pa shpallje gare. Me porosi, hajde dhe merë nga thesi ca milion. Kështu ka funksionuar për dy vite Osheja, e cila shpërdoron milionat e gjakut shqiptarve, parat që I kanë mbledhur me dhunë, me forcë, me burgë. Majmen njerëzit e Edi Ramës, me parat që u morën jetën, Kjamil Zeles, Lazi Nasit, Gjovalin Lazrit, Arif Dodës. Bëjnë pasuri me këto miliona deputet dhe klientela e Edi Ramës, te kësalien në ersirë fëmijit porsalindur, plejtë të vetmuar dhe qohën në burgë njerëzit e pamundur. Për çfarë duheshin marrë me dhunë këto para, kur nuk investohet në përmirësimin e furnizimit me energji, e evidentuar të hidrovorët cilët nuk punuan gjatë përmbytjeve, sepse nuk kishin energji elektrike, apo të ndërprerja e vazhdueshme e dritave kudo në vënd. Këto para u duheshin marrë me dhunë qytetarve që ndërtusi i Sarajeve të Edi Ramës, të merte 5 miliard lek për rekonstruksion zyrash. Si pas logarive të bëra, ndërtuesit të Ramës I janë dhënë para për të bërë punime reguluse që shkojnë në 1639 euro metri katror. Ndërko që për të ndërtuar një godin të re, kostoja është 4 herë më e vogël. Këto para u duheshin marrë me dhunë qytetarve që të merte patender sa fet kandidati I Edi Ramës, në kamës 850 milion lek për shërbimin e ruajtjes dhe sigurisë fizike, sikur se mori edhe kompania e Pierin Dreut 340 milion lek. Kur ndahet torta, nuk mungon I kudondodhuri I korrupsionit Ilir Beqa, me kompaninë e tij Intek Plus, që ngjeu lugën edhe tek paratë e OSHE-s. 970 milion lek ka përfituar Sadria Bazi, një tjetër kanakar I Edi Ramës. Një lugunit donatorësh, deputetësh, miq të Edi Ramës, janë sulur e kanë mbushur xhepat me paratë e shqiptarëve. Pa tender, pa garë, vetëm me negocim nëse ju mjaftojnë për të ngopur ose jo. Si I henat merë shqyej dhe mbush trastën e ikë. Kjo është banda e OSHE-s, këto janë arritjet e mëdha të Edi Ramës. Një korrupsion I pamas e I pështirë që tallet me skamjen dhe jetën e qytetarëve të vendit. Është koha për t'i ndalur zullumqarët e zhytur në vjedhje dhe zhvatje. Komisioni Qendror I Zgjedhjeve I bëri sot apel 17 partive politike që kanë marrë më pak se 0.5% të votave në zgjedhjet e fundit vendore, që brenda datës 10 nëntor të kthejnë fondet e buxhetit të shtetit, pasi në të kundërt do të humbasin të drejtën e financimeve të tjera nga fondet publike për një periudhë 5 vjeçare. Komisioni Qendror I Zgjedhjeve I bëri sot apel 17 partive politike që kanë marrë më pak se 0.5% të votave në zgjedhjet e fundit vendore, që brenda datës 10 nëntor të kthejnë fondet e buxhetit të shtetit, pasi në të kundërt do të humbasin të drejtën e financimeve të tjera nga fondet publike për një periudhë 5 vjeçare. Në një deklaratë për shtyp, zëdhënësja e KQZ-s Drilona Hoxhaj tha se me shpalljen e rezultatit përfundimtar të zgjedhjeve të 21 qershorit, KQZ-ja vendosi rishpërndarjen e fondeve buxhetore për partit politike pjesëmarrëse në këto zgjedhje, bazuar në numrin e votave të fituara nga secila parti. Në zbatim të kodit zgjedhor, sqaroi zëdhënësja partit politike që kanë fituar jo më pak se 0.5% të votave të vlefshme në shkallë vendi dhe që kanë marrë paradhënje me shumë fonde se llogaritja përfundimtare e bërë nga KQZ-ja sipas vendimit të këtij institucioni, duhet të kthejnë fondet në buxhet. Deri tani janë 17 parti politike të cilat ende nuk I kanë kthyer paratë edhe pasi KQZ-ja ka përdorur të gjitha rrugët e komunikimit zyrtar për t'i njoftuar apo për detyrimin që ju ngarkon ligji zgjedhor.
Përgjegjësit, shkaktarët dhe trajtimet me metodat bashkohore të sëmundjeve kanë qenë në fokus të një konference tekniko-shkencore zhvilluar në qytetin Elbasanit nga Shoqata për një Shqipëri të shëndetshme. Shoqata për një Shqipëri të shëndetshme, në bashkëpunim me Qendrën Spitalore Elbasan dhe Qendrën Spitalore Universitare Tiranë, organizuan aktivitetin tekniko-shkencor për rrisitë në lidhje me shkaktarët e sëmundjeve dhe trajtimet me metodat bashkohore. Të pranishëm në këtë aktivitet ishin mjek nga qytetet të ndryshëm, si Elbasani, Durrësi, Kavaja, Lushnja, Pogadeci e të tjerë. Tematikë kryesore në këtë takim ishte rëndësia e mjekut të familjes, klinistit dhe farmacistit. Sipas organizatorit të konferencës, java e mjekësisë në Elbasan e të mund të lao e rëndësishme është që të ketë një bashkëpunim sa më të mirë midis mjekut të familjes dhe specialistit, ku fokusi është shëndeti i pacientit. Ndërkaq Laho theksoi se kjo konferencë ka për qëllim kualifikimin e rëndësishëm të mjekut të familjes. Organizojmë këtë aktivitet të rëndësishëm, që është në nivelin e konferencës, por ne jemi munduar të japim një emër ndryshe. Të quhemi të javët e mjekësisë në Elbasan. Dhe nuk do t'i bëjmë të grupuara, po do bëjmë çdo të shtunë, për 4 herë rresht do qendra spitalore rajonale Elbasan bashkëpunim me qendrën spitalore universitare në Tiranë dhe me sionet e tjera shkencore të rëndësishme, organizojmë këtë aktivitet që ne cilësojmë java mjekësisë në Elbasan. Në fokus saj është që bashkërendimi i punës të mjekut familjes, klinicist dhe farmacist, sepse mjekësia nuk është një shkencë nuk eksakte, është ndryshim e sipër. Dhe gjithë shërbimet kanë resurse, kapacitetet shkencore, intelektuale, dhe kanë ftuar të vinë në këtë, po komplet në vijën e Gnadja, se mund themi, gjithë qytet rrethe, përveç Elbasanit, u zhvilluar Durrësi, Kavaja, Lushnja, deri në Pogradeci. Ndërkohë, drejtoresha e pediatrisë Elbasan, Irina Palloshi, vurë në fokus rëndësinë e mjekut të familjes. Si pasaj, duhet të bërë një ndërgjegjësim i shoqërisë shqiptare, që në fillimi se muaj duhet të paraqitet tek mjeku i familjes, e më pas është ai që vendos nëse është nevojshme për një specialist ose jo. Katër shtetas janë arrestuar dhe sasi të ndryshme lëndë narkotike dhe armë janë sekuestruar nga forcat e komisariatit të policisë së Dibrës gjatë operacionit të koduar vjeshtë në Lurë. Strukturat policore të komisariatit të policisë Dibër pas informacioneve në rrugë operative kanë finalizuar me sukses operacionin antidrog të koduar vjesht në Lurë. Se rezultati këtij informacioni u bë arrestimi në flagranci shtetasve Arjan Dervish Vladi 36 vjeç, banues në Prejsh Lurë, Ramazan Sabri Leka 25 vjeç, banues në Zaldardh, Drilon Ramazan Kaca 24 vjeç, banues në Tartaj, Mehmet Ramazan Kaca 21 vjeç, banues në Tartaj. Arrestimi i tyre u bë pasi në banesën e shtetasit Artur Vladi në fshatin Prejsh Lurë ishte depozituar një sasie konsiderueshme lëndë narkotike llojit kanabisativa. Mbi bazën e këtij informacioni është hartuar plani operacionit, ku të martën në orë të parë të mëngjesit forcat policore të komisariatit të policisë Dibër kanë ushtruar kontroll në kushtet e flagrancës në banesën e shtetasit Arjan Dervish Vladi. Gjatë kontrollit të ushtruar në këtë banesë u bë mundur gjetja dhe sekuestrimi në cilësinë e provës materiale e dy thazve dhe dy qeskave të mbushura me lëndë narkotike, kanabisativa në sasin 11 kg, si dhe një armë zjarri pushk 20, model 56 e cilën e posedon të paleje. Gjithashtu po gjatë operacionit si rezultati kontrolit në banesën e shtetasit Ramazan Leka, u gjetë dhe sekuestrua në cilësinë e provës materiale një automatik model 56 me një krëhër me 30 copë fishek, model 56. Në përfundim të veprimeve të para hetimore ndaj shtetasve Ramazan Leka dhe Arjan Vladi, u mor masa e arrestit në flagrancë për veprat penale të tregtimit të lëndëve narkotike kryer në bashkëpunim dhe mbajtja paleje armëve dhe municioneve luftarake, parashikuar nga nenë 283 e 278 fraksion 3 të kodit penal. Për shtetasit Drilon Ramazan Kaca dhe Mehmet Ramazan Kaca, u mor masa e arrestit në flagrancë për veprën penale të tregtimit të lëndëve narkotike kryer në bashkëpunim, parashikuar nga nenë 283 fraksion 2 i kodit penal. Mbrojtja e monumenteve të kulturës dhe objekteve arkeologjike kanë qenë në qendër të mbledhjes së Këshillit Bashkiak të Gjirokastrës. Është mbledhur sot Këshilli Bashkiak ku të pranishëm kanë qenë arkitektë shumë dhe është diskutuar e çështjes së monumenteve në Gjirokastër. Gjirokastra ka një potencial të jashtëzakonshëm kulturor, historik por edhe natyror, i cili duhet shfrytëzuar në favor të zhvillimit turistik. Në qytetin ton ka shumë ndërtesa dhe objekte të tëra të cilat janë bërë pjesë e trashëgimisë tonë kulturore, të mbrojtura madje edhe nga UNESCO. Për mbrojtjen e mëdhenjshme të këtyre monumenteve është diskutuar edhe në mbledhjen e radhës të Këshillit Bashkiak.
Mendoj se në qofë se në grupin e punës për të patur një pozicionim sa më perfekt, do të kishim Filipin, Elenën apo Nikun, që janë të alternuar me njëri tjetrin, edhe Basin, me një ritëm me energji e pune më të lartë se sa kjo që karakterizon, do t'ja dalim bakë. Besoj se dhe konsulta e arkitektit tim të preferuar, zotit Dorace më do i mungoj. Bashkimi Evropian pritet të nënshkruaj marrëveshjen e stabilizimit asociimit me Kosovën javën e ardhshme, duke i hapur rrugë integrimit të Kosovës në bllokun e 28 vendeve europiane, kanë thënë brëm zyrtarët. Kosova i ka përfunduar bisedimet me BE-n për marrëveshjen e stabilizimit asociimit në korrik të vitit 2014, që e paraqet një hap në rrugën krah antarësimit në Bashkimin Evropian që mund të bartë me vete edhe përfitime ekonomike. Bashkimi Evropian pritet të nënshkruaj shumë shpejt marrëveshjen e stabilizimit asociimit me Kosovën, bëri të ditur për Kosova Press ministri për integrime europiane Bekim Çollaku. Unë mund të them që nënshkrimi më sas është pika kthyese në aspektin integrimeve europiane. Kjo do ta ndryshoj krejtësisht pasqyrën e Kosovës kundrejt Bashkimit Evropian. Kjo që do të ndodh brenda disa ditëve, nuk është më çështje javësh apo muajsh, por ditësh. Kjo pikë e madhe kthese për Kosovën do të ndodh shumë shpejt dhe vetëm në atë moment ne mund të themi që ardhmja europiane e Kosovës është e garantuar dhe në rrugën e drejtë dhe pa kthim, dhe kjo do ta zhvendos debatin nga retorika në çështje krejtësisht praktike, theksoi Çollaku. Ministria e Integrimeve bashkë me institucionet e tjera është duke punuar vazhdimisht edhe në protosimin e 8 rekomandimeve që janë dhënë për procesin e liberalizimit të vizave. Sipas Çollakut, këto rekomandime do të përmbushen deri në fund të nëntorit. Megjithatë, shpjegon se çka ka mbetur pa u përmbushur. Kryesisht janë çështje teknike e disa çështje politike që kanë të bëjnë me luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Kërkohet nënshkrimi disa marrëveshjeve me shtetin, siç është marrëveshja për jetëdhësim me Turqinë. Kërkohet forcimi i kontrollit kufitar në mënyrë që të luftohet krimi ndërkufitar dhe çështjet e natyrave teknike që lidhen edhe me sigurinë e dokumenteve dhe masa të tjera në bloqe të ndryshme. Ndërsa Kosova në aspektet e përmbushjes së kritereve që nga muaji qershor të këtij viti është e gatshme dhe e bazuar në atë progres, bazuar mbi atë punë që po presim të kemi rekomandime pozitive gjatë këtij viti, në mënyrë që gjatë vitit të ardhshëm praktikisht qytetarët e Kosovës të lëvizin lirshëm pa viza, u shpreh Çollaku. Këshilli Ekzekutiv i UNESCO-s në Paris do të vendosë për rekomandimin që Kosova të pranohet si antare e kësaj organizante. Këshilli Ekzekutiv ka 58 antarë, 32 prej të cilve janë përfaqësues të vendeve që e kanë njohur Kosovën dhe rreth 20 prej tyre kanë mbështetur kërkesën e Shqipërisë për pranimin e Kosovës në UNESCO. Aplikimi për pranimin e Kosovës në këtë organizëm është dorësuar formalisht nga Shqipëria dhe është mbështetur nga 45 vende. Pas votimit të sotshëm, nëse Kosova arrin të marrë shumicën e votave, atëherë pranimi do të duhet të ndodhte në seancën e asamblesë së përgjithshme të UNESCO-s, e cila do të zhvilloj punimet nga data 3 deri më 18 nëntor. Konferenca e përgjithshme përbohet nga përfaqësues të 195 vendeve anëtare, çdo vend anëtar ka një votë dhe vendimi kërkon një shumicë prej 2/3. Të tjera informacione, deputetët serb në parlamentin e Kosovës kanë kërkuar që deputetët problematik që kanë provokuar së fundmi incidente në parlament, duke bllokuar edhe punën e institucioneve, të largohen dhe të ndëshkohen. Këshilli ministrëve ka miratuar ditët e fundit çmimet e reja referencë të parlamenteve në vend. Përmes një dhëzimi të publikuar në fletoren zyrtare, qeveria ka miratuar kostot e reja mesatare në ndërtim, si dhe çmimet në tregun e lirë të apartamenteve, të cilat merren si referencë për efektatimi për çdo shitblerje, apo edhe për vlerësimin nga ana e bankave në momentin e kreditimit. Në Durrës vlera mesatare për metër katror është 68.520 lekë, ndërsa në Shijak dhe Sukth vlera është afërsisht e njëjtë, me rreth 41.000 lekë. Nisur nga tabelat dallohet qartë se në Fushkruj çmimi 1 metër katror është më i lartë, madje se në qytetin e Krujës, përkatësisht 51.000 lekë dhe 48.500 lekë. Si pas të dhënave në krasimin një vit më parë, çmimet në qarkun e Durrësit kanë patur një rënje të lehtë. Përsa i takon qerave, çmimet e referencës kanë marrë më shumë vlerë që nga korriku i këtij viti, në qasin kur qeveria ndryshoi formulën e tatimit të qerave të apartamenteve duke paralajmëruar dhe një aksion për përfshirjen e tyre në skemën e tatimeve. Nga korriku, tatimet me çdo ambient të dhënë me qera llogaritet përmes një formule që bazohet tek natyra e objektit, vendodhja e tij dhe çmimeve referencë të përcaktuara nga qeveria.
Formula rekshi të ministrave përcakton si çmim referencë vlerën minimale të qeras mujore për 1 metër katror si përfaqje të apartamenteve të banimit në qytetin ku ndodhet objekti, e cila në çdo qast do të jetë jo më e vogël se 0.3% e çmimit të shitjes së saj. Lideri i Kinës pritet të vendosë vul për sa i përket centralit parë të energjisë bërthamore në Mbretërinë e Bashkuar, impianti mund të hapet në vitin 2025 në Hinkley Point, me Kinën që me shumë gjasa do të mbulojë rreth 30% të shpenzimeve. Presidenti i Kinës Xi Jinping do të takohet me kryeministrin David Cameron më vonë në ditën e dytë të vizitës së tij në Mbretërinë e Bashkuar. Presidenti i Kinës Xi Jinping pritet të nënshkruajë një marrëveshje gjatorve në vijim të kësaj të mërkurë në atë që shënon të parin impiant britanik të energjisë bërthamore që do të ndërtohet ndër breza. Impianti do të hapet nga viti 2025 në Hinkley Point, në Somerset, ndërsa Kina pritet të mbulojë rreth 30% të kostove të ndërtimit të tij. Presidenti i Kinës do takohet gjithashtu edhe me kryeministrin britanik David Cameron në atë që është dita e tij e dytë e vizitës shtetërore në Britani. Marrëveshje me vlerë më shumë se 30 miliard dollar pritet të nënshkruan mes Britanisë dhe Kinës gjatë vizitës së tij katërditore. Impianti do ndërtohet nga kompania franceze energjetikës EDF në bashkëpunim me konsorciumin e udhëhequr prej kompanisë bërthamore me aset e shtetërore kineze CGN. Dy stacionet e reja të energjisë bërthamore në Sitwell të Suffolkut dhe Bradwell të Essexit do të vijojnë të ndërtohen më tej si pjesë e marrëveshjes me Kinën. Muajin e kaluar kancelari George Osborne vizitoi Kinën dhe siguroi arritjen e një marrëveshjeje mbi bazën e së cilës Pekini do të investonte në Hinkley Point, projekti i cili ishte kritikuar rash për shkak të kostos së tij, shtyrjeve të vazhdueshme të vendimarrjes për investim dhe periudhës kohore për ndërtimin e tij. Plani fillestar ishte që Hinkley Point të mund të niste të prodhonte energji elektrike duke nisur nga viti 2023. Megjithatë, qeveria britanike këmbëngul se 25.000 vende të reja pune do të krijoheshin, ashtu sikurse dhe do të prodhohej energji mjaftueshme për 6 milion shtëpi. Presidenti i Sirisë Bashar al-Assad ka zhvilluar bisedime me presidentin rus Vladimir Putin gjatë një vizite të paparalajmëruar në Moskë. Zëdhënësi presidencial rus Dmitri Peskov tha se Assad erdhi për një vizitë pune në Moskë të martën në mbrëmje dhe zhvilloi bisedime me Putinin. Rusia filloi sulmet ajrore në Siri në fund të muajit të kaluar. Peskov u tha gazetarëve se të dy udhëheqësi diskutuan mbi luftën kundër Assad, që ai e quajti grupe terroriste, vazhdimin e sulmeve ajrore ruse dhe planet e Sirisë për trupat e saj. Presidenti i Sirisë Bashar al-Assad ka zhvilluar bisedime me homologun e tij rus Vladimir Putin pas një vizite të panjoftuar më parë të kryer në Moskë. Dy udhëheqësit e Rusisë dhe Sirisë kanë diskutuar mbi luftën kundër grupeve terroriste, vazhdimin e sulmeve ajrore ruse dhe planet që ka vënë Damasku për trupat e tij, bëri të ditur zëdhënësi Kremlinit Peskov. Rusia i nisi sulmet ajrore në Siri gjatë fundit të muajit të kaluar. Moska pretendon se po shënjestron objektivat e Shtetit Islamik dhe militantët e tjerë jihadist që luftojnë kundër trupave qeveritare të presidentit Assad. Kjo ishte para viziti është vendit e bërë nga Assad, që pas shpërthimit të luftës civile në Siri në vitin 2011, bëjnë të ditur raportimet të televizioneve siriane. Në një transkript të komenteve të dy krerve të publikuar nga Kremlini, Putin ka falendëruar Assadin për vizitën, pavarësisht situatës dramatike që ekziston në vendin e tij. Ai besohet të ketë thënë se Rusia po ofronte asistencë efektive ndaj popullit sirian, i cili kishte mbetur thuajse i vetëm duke u rezistuar luftrave ndaj terrorizmit ndërkombëtar prej disa vitesh. Ata kanë pësuar humbje të konsiderueshme, por së fundmi kanë arritur të korin rezultate pozitive në këtë luft, ka thënë presidenti rus. Nga ana e tij, presidenti sirian Assad ka falendëruar Rusin, që po qëndron krah unitetit të Sirisë dhe pavarësisë së saj, duke shtuar se rebelët mund të kishin grabitur më shumë territore nëse Moska nuk do të kishte ndërhyrë. Të dy udhëheqësit kanë shprehur besimin e tyre se terrorizmi duhet mposhtur dhe se një zgjidhje politike duhet gjetur për t'i dhënë fund konfliktit disa vjeçar. Kanadaja është gati të ndërpres misionin luftarak ndaj ISIS. Lajmi është konfirmuar nga udhëheqësi i ri Kanadas Justin Trudeau, i cili nuk pohoi një datë fikse se kur do të ndalen bombardimet. CNN raporton se kryeministri i ardhshëm i Kanadas i ka konfirmuar lajmin edhe presidentit amerikan Barack Obama. Kryeministri i ri i Kanadas Justin Trudeau ka konfirmuar se do të ndërheqë avionët luftarak kanadez, të cilët janë të angazhuar si pjesë e fushatës ajrore kundër Shtetit Islamik në Siri dhe Irak. Për vendimin e tij, Trudeau ka njoftuar edhe presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Barack Obama. Gjatë fushatës së tij elektorale, kryeministri i ri kanadez premtoi se do të rikthente në shtëpi avionët luftarak CF-18, që ishin planifikuar të ishin pjesë e luftimeve deri në mars të vitit të ardhshëm.
Trudeau ende nuk ka dhënë një afat kohor se kur avionët usharak do të tërhiqen, por ka treguar se tashmë këtë lajm ja ka përcjellë edhe presidenti Obama. Ka biseduar me presidentin Obama dhe i kanë shprehur angazhimin e Kanadas në luftën ndaj ekstremistëve të ISIS, mirë po ai kupton arsyet e vendimit tin në lidhje me tërheqjen e avionëve, tregoi Trudeau. Kryeministri i ri i Kanadas pritet që të forcojë marrëdhëniet me SBA-t dhe të intensifikojë bashkëpunimin në disa fusha. Një israelit ka humbur jetën gjatë përleshjeve me palestinesët, një njeri pa identifikuar doli nga makina e tij me një dru në dorë pasi demonstruesit filluan të hidhnin ngurë mbi makinën e tij. Një israelit ka humbur jetën gjatë përleshjeve me palestinesët sot. Një njeri pa identifikuar doli nga makina e tij me një dru në dorë pasi demonstruesit filluan të hidhnin ngurë mbi makinën e tij. Ai më pas filloi të godiste me drurin të gjitha makinat që ngjiteshin nga palestinesët. Izraeliti nisi të godiste një kamion që kaloi aty për momentin, por shoferi palestinez i kamionit nuk u ndal dhe e shtypi duke futur izraelitin poshtë rrotave të kamionit. Një zyrtar palestinez thotë se shoferi i kamionit e shtypi gabimisht izraelitin në përpjekje për ta shmangur atë. Tensionet mes dy vendeve vazhdojnë me ushtritë secilit vend që raportojnë për numrin e vazhdueshëm të vdekurve. Të nderuar teleshikues, këtu e kemi përfunduar këtë edicion. Ju kujtojmë se televizionin ton mund ta ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit, në kanalin 38 si dhe në atë të zonës së Plashit në kanalin me numër 1. Ndërkohë televizioni AdriaNet mund të ndiqet edhe në paketën Upcom dhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë, ju mund të na ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen ton zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizion në AdriaNet Live në internet ku do në bot. Ndërkohë për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit të gjithve për kohën dhe vëmendjen e kushtuar. Ndajemi këtu bashkë, shikim të këndshëm të programacionit në vim. Minuta kofshim.